E këtë numër popullësie, ne kemi shumë parti politike. Është e çuditshme kjo gjë, faktikisht, por kjo ndodh për shkak se gjatë këtyre 30 katër parti komuniste po, në gjatë Greqi. këtyre 30 viteve, partitë nëna rrudhën demokracinë e brendshme dhe për shkak se individët ndjeshin më pak frymarrës brenda partive të tyre, filluan të segmentizojnë. Hajde e transferojnë të sistemi. Po pra, tani çështja është që kjo lidhet me shumë element. Për shembull me mendsinë politike në demokraci. Po të kishim parti, dy partit, po themi dy partit e mëdha, PS-n dhe PD-n. Po të kishin qenë ose po të kishin ruajtur këto demokracinë e brendshme, ne nuk kishim nevojë që të kishim kaq shumë partiza dhe kaq shumë stërhollime për të krijuar mundësi për të gjithë. Po do ishin dy parti ngarë, maksimumi mund prodhohej dhe një forcë e tretë që mund bënte ekuilibrin e pushtetit dhe pastaj ishte më edhe gjithë sistemi ishte më variabël, më elastik. Pra, edhe njerëzit do ishin më të strukturuar për të zgjedhur, e kupton? Me bllokje, bam, kjo forcë është këtë herë, kjo forcë këtë herë, si në Amerikë, demokrat, republikan, demokrat, republikan. Se me kaq pak njerëz sa që jemi, me këtë organizim administrativ që kemi, nuk kemi nevojë me pas kaq shumë ndërlikime, 186 dispozita për të rregulluar një kod zgjedhor.